Gjatë një sulmi të rallë ajror izraelit në qendër të Beirutit është vrarë zëdhënësi kryesori Hezbollahut, grupi militan dhe partisë politike që kontrollon shumicën e jugut të Libanit. Ky lajm u konfirmua nga zyrtari i lartë i grupit militant. Vrasja e këtij zyrtari të lartë të Hezbollahut ndodhi në kohën kur zyrtarët libanezë janë duke shqyrtuar një propozim për armë pushim të mbështetur nga SBA-ja. Muhammed Afif, kreu për komunikim me media e Hezbollahut, u vra gjatë një sulmi ndaj zyrave të Partisë Socialiste Arabe në qendër të Beirutit, raportoi zyrtari i Hezbollahut, i cili foli në kushte anonimiteti, pasi nuk ishte i autorizuar që të fliste për mediat. Afif ka qenë mjaft aktiv në media që kur janë intensifikuar këmbimet e zjarrit mes Hezbollahut dhe Izraelit shtatorin në këtij vit. Izraeli ka vrarë disa zyrtarë të lartë të Hezbollahut, përfshirë edhe udhëheqësin e grupit Hasan Nasrallah. Nuk ishte paralajmërime nga Izraeli për evakuim para sulmit të kryer në qendër të Beirutit, ndërkaq Izraeli ende nuk ka komentuar për këtë rast. Izraeli po ashtu më 17 nëntor ka sulmuar edhe disa ndërtesa në periferitë jugore të Beirutit, ku Hezbollahu ka selin. Para se të kryeshin sulmet në periferitë të Beirutit, Izraeli ka lëshuar urdhra për evakuimin e civilve.